Po, a ka patur reagime? Si është komentuar? Si çdo vjet si vjet është vëzhguar administrata jonë, pra ndërtesa komunale është vëzhguar nga policia lokale, por edhe nga shërbimet sekrete serbe 24 orë të fundit për më shikuar kush e vendos, në sa orë e vendos, qysh e Dhe vendos, çfarë ndodh dhe më pas pastaj. kur shohin që e keni vendosur ju? Ka ndonjë not proteste ndaj jush? Ka një qasje shumë direkte, pikë së pare një herë projektet e mija nga dalsohen, projektet e mija nga dënerë dhe anullohen, të cilët janë projektet që vinë nga qeveria apo nga ministritë ndryshme që financohen nga ndërkombëtar, dhe pastaj edhe në mënyrë personale qasën ndaj meje që më dërgojnë në prokurori, në gjyq, dhe më dënojnë me sasi të caktuar para, që për Arsyeja shembull vitet. e gjithë këtyre masave, zoti Arif, është për shkak të ngritjes së flamurit? Ja, e vetmi arsye është kjo, s'ka që të arsye. Dhe Do kjo ka thotë ndodhur shteti. thuajse çdo vit sa herë ju keni ngritur flamurin? Po, kjo ndodh çdo vit. Unë 1000 euro kam paguar personalisht për vendosjen e flamurit në këtë formë në administratën komunale, por edhe sa është për mua më rëndësi është që të gjithë e din këtë fakt, e din edhe qeveria në Tiranë, e din qeveria në Kosovë, e din ndërkombëtarët, të gjithë e din, por të gjithë bëhen sikur ata tre majmunët, njëri nuk po, njëri nuk sherr, njëri nuk dëgjon, kështu që në këtë kontekst për neve është diçka e përditshme.